Kjo ide e liris mori formën e ides liris për të lëvizur dhe të liris për të emigruar. Ne kemi histori të trishta në fakt, të një lloj ballafaqimi të individit, themi, mbas viteve 90. Mendoj që ka qenë moment I rëndësishëm për jetën e gjithë kujt që kalon Shqipërinë ato vite. Kjo periudhë e vështirë e fillimit e viteve 90 sigurisht është kapërcyer. Sot po themi me krenari atë që individi shqiptar sot janë pjesë e bashkimit evropian. Shumë familje shqiptare kanë arritur shumë. Kanë studiuar fëmijët e tyre jashtë, kanë punuar në të gjitha mënyrat në shumë sektorë. Kemi individin shumë të integruar në bashkimin evropian. Ashtu si që kemi pjesën tjetër, pjesën e politikës që me keqardhje e thetë që nuk e të Politika është ajo që ka mbajtur pengë Shqipërinë në shumë vite.